Procesi ndërtimit ende nuk ka nisur punë praktik pasi nuk është plotësuar kuadri ligjor se si do të funksionojë skema e përjashtimit të tatimit me vlerën e shtuar për shoqëritë që do të marrin pjesë në proces. E teksa qeveria pritet të miratoj kushtet dhe kriteret, administrata tatimore shpjegon se çdo kompani ndërtimi duhet të pajiset me një autorizim të posaçëm si hapi i parë për nisjen e punës. Kushti kryesor për të aplikuar përjashtimin nga TSHE është që kompania që do ndërtoj ndërtuesi kryesor do marrë autorizimin nga drejtori i përgjithshëm i tatimit. Nëse një kompani shet materiale ndërtimi për kompaninë e ndërtimit që është autorizuar nga drejtori i përgjithshëm i tatimit, atëherë ai do për këtë mall do aplikojë përjashtimin nga TSHE. E gjithë kjo procedurë do të jetë dokumentuar në fatura, aty ku do të përcaktohet malli dhe sasia me qëllim që të verifikohet nga administrata tatimore. Ti ke marrë autorizimin, vetë të një shoqëri që shet materialin ndërtimi, para qet autorizimi, unë jam shprehur që ai që do të shesë materialin, çimento për shembull, do të presi faturën dhe do shënoj nenin përkatës në faturë dhe numrin e autorizimit, këto janë teknikalitete, numrin e autorizimit që ka shoqëria. Dhe kjo do vërtetoj që ti po bën një po shet një mall që është i përjashtuar nga TSHE-a me ligj. Por vendimi i Këshillit Ministrave pritet të përcaktojë dhe kriteret, si dhe kushtet që duhet të plotësojë një kompani ndërtimi që të marrë pjesë në këtë proces. Jo se do ketë një përzgjedhje, por që të marrësh atë autorizim do të plotësosh disa kushte. Domethënë, jo të gjitha firmat e ndërtimit, një firmë ndërtimi me përvojë një vjeçare s'mund të marrë autorizim. Domethënë, vendimi i Këshillit Ministrave do të përcaktojë kriteret dhe kushtet për firmat të cilat janë kandidate për të marrë autorizimin nga drejtori i përgjithshëm. Ekspertët i druan një abuzimi të mundshëm pasi çdo përjashtim nga tatimi i vlerës së shtuar në një sektor e bën menaxhimin e këtij tatimi edhe më të vështirë. Edhe Fondi Monetar Ndërkombëtar është shprehur kundër skemave përjashtuese të TSHE-s.